Po ndodh përsëri. Siç e dini, kam lënë kamerën në punë gjatë gjithkohës dhe kur ka zëra ose lëvizje, e regjistron çdo herë. Fundjavën që kaloi kam shikuar videot e regjistruara dhe vura re disa gjëra të çuditshme. Të shtunën brëma ndërsa unë flija, regjistroi macet në dhomën e ndonjës. Në fillim u duk si diçka e parëndësishme, por më pas disa çastesh, maçoku filloi të çmendej dhe kërcente mbi diçka të padukshme. Nuk mendoj se ishte ndonjë insekt apo diçka e tillë. Ai nuk reagon në këtë mënyrë me insektet. Ai thjesht ja ato, por diçka e trëmbi atë. Për më tepër, un po thuaj se kur nuk kam insekte në shtëpi. Un kam parë ndoshta 3 me numër në të gjithë kohën që kam jetuar këtu. Gjithsesi, të nesër me kamera filmoj edhe disa video të tjera të çuditshme. Veçanërisht filmoj Maxwell duke qëndruar në këtë pozicion për orë të tëra. Ishte i mbështetur në këmbët e tij të pasme dhe shikonte nëpër dhomë sikur kërkonte diçka të padukshme. Kjo është një sjellje shumë e çuditshme për të dhe nuk mund të gjej një shpjegim, sidomos për videon e radhës. Kjo është video e fundit që kamera fiksoi atë natë. Ma merr mendja se mbase është një mizë, por sinqerisht nuk kam parë kur miza në shtëpi. Kështu që duket e pamundur. Unë thjesht nuk mund ta pranoj faktin se diçka ka hyrë në apartament. Në çdo rast, sjellja e maçokut ishte tepër e çuditshme. Gjërat këtë javë nuk janë as pak normale. Nuk mund ta shpjegoj. Kohët e fundit kam pasur shumë akthe. Ato janë shumë të shpeshta se ëndrat e mia të zakonshme. Nuk e di nëse ka fajin stresi apo është diçka tjetër. Sot pas dit e mora një sugjum dhe pash një ëndër që nuk mundem të haroj. Në ëndër isha shtrirë në krevat dhe rrotullova anash. Në jastukun pran meje ishe një kokë e prerë me një shtyllë kurrizore të gjakosur, e cila po zvarritej në krevat. Koka mi kishte ngulur syt dhe dukej e gjallë. Në fytyrën e saj kishte të stampuar një buzëqeshje të madhe. I tmerruar bërtita, çfarë të ka ndodhur? Koka buzëqeshje edhe më shumë. Ndihem shumë mirë, foli duke rënkuar. Pas kësaj u zgjova. Jashtë ishte e rësirë dhe gjithçka ishte e qetë. Kaq të çuditshme ishin edhe ëndrat e tjera që pash. Gjëra si figurat e errta që më shikonin nga dritaret, edhe pse unë jetoj në katin e dytë. Gjëra të cilat nuk kanë kuptim në lidhje me atë që kam përjetuar në jetën reale. Pas ëndrës si pash për kokën, u ndjeva në siklet gjatë gjithë natës. Nuk mund të ndaloja së menduari për të. Vendosa të dal për një shëtitje, thjesht për të marr pak ajër. Shkova në një market aty afër për të marr diçka për të ngrënë. Rrugës kalova nga magazina e cila kishte ulur qepena disa javë më parë. Kalova me nxitim, pasi të them të drejtën, tani më frikson. Në market mora disa Doritos dhe pastaj u ktheva në shtëpi. Kur kalova nga magazina për herë të dytë, dëgjova një zhurmë metalike nga ana tjetër. Ngriva i tëri, por pas kësaj nuk kishte asnjë zhurmë tjetër. Ndoshta duhet të vazhdoja, por kurioziteti më pushtoi. Pran dyerve kishte një dritare të lartë, rreth gjysmë metri mbi kokën time, shumë e lartë për tu parë se çfarë kishte brenda. Kështu që mendova me vete, okay, do ta mbaj telefonin lart, do të bëj një foto dhe më pas do të vrapoj për të shpëtuar. U sigurova që blicit ishte ndezur. Ngrita telefonin dhe bëra një foto. Mendova se pash diçka të lëvizte kur u ndez blici, por nuk isha i sigurt. Drita ishte goxha verbuese. Nuk kisha as guximin më të vogël për të parë foton. Vetëm vrapova për në shtëpi. Isha shumë i friksuar për ta parë ndërsa vrapoja. Arrita në shtëpi dhe hëngra patatina tepër nervoz. Kur më në fund vura re foton, ja çfarë pash. Dukej si një pjesë tjetër e magazinës, ndoshta një zyrë. Kishte diçka që ngjasonte si izolim i vjetër, një dollap me dosje dhe një karrige lëkure të grisur. Pastaj vura re diçka tjetër në këndin e sipërm në të djathtë. Diçka që dukej si një fytyrë. Sa më shumë që e shikoja, aq më shumë filloi të dukej e turbullt. Tani as që mund të jemi sigurt se çfarë po shikoj. Ndoshta jam aq shumë i friksuar saqë truri im shikon Davidin edhe kur ai nuk është aty. Po luaja pak me filtrat në telefonin tim. Mos më thoni që nuk i ngjan atij. Ditët e fundit kanë qenë mjaft të qeta. Nuk kaloj shumë kohë në shtëpi. Nisem për një Japoni pas disa orësh. Jam përpjekur të shmang ndonjë gjë të çuditshme.
akoma ndihem sikur e gjitha kjo mund të ndalet nëse largohem për disa javë. Çfarëdo që të ndodh, dua t'i falenderoj të gjithë për mendimet dhe fjalët e tyre të mira. E gjithë kjo sprovë ka qenë shumë stresuese dhe që të jeni pranë meje do të thotë shumë. Më bën të ndihem sikur nuk po e kaloj vetëm të gjithë këtë. Shihemi pas disa javësh. Është dita ime e fundit në Japoni. Dy javët e fundit kanë qenë mjaft të qeta. Un kam njerëz që kujdesen për macet dhe ata thonë se çdo gjë ka qenë në rregull. Këtë mëngjes shkova për një shëtitje të gjatë për rreth Sapporo. Un kur nuk i planifikoj pushimet e mia. Më pëlqen të bëj xhiro dhe të shoh gjëra të rastësishme interesante. Un desha me këtë statuj në park. Rreth saj nuk mund të gjeja ndonjë informacion në internet, por ishte e çuditshme dhe tepër e bukur. Po e fotografuaja nga këndet të ndryshme, nga që forma e saj është cilindrike. Kur shkova në anën e pasme, gati sa më ra telefoni nga dora nga ajo që pash. Ishte aq shumë e ngjashme për të qenë një rastësi. Ndihesha totalisht i shastisur duke parë këtë fëmijë me kokë të shtypur. Nuk e di, mos ndoshta po reagoj shumë, ndoshta kjo nuk është asgjë, por nuk ngjason me diçka të rastësishme. Gjithsesi më duhet të bëj valixhet gati për fluturimin dhe për t'u kthyer në shtëpi nesër në mëngjes. Të paktën jam i lumtur se do të shikoj përsëri macet e mia. U ktheva në shtëpi i sigurt dhe macet janë mirë, edhe pse më të heshtura se zakonisht. Ka ndodhur gjëra të çuditshme me rrymën elektrike. Së pari, dy llampa janë ndjekur në korridor në më pak se një javë. Në këtë pikë e kam lënë ashtu pa ndriçim. Por gjëja më e çuditshme ka të bëjë me dritën e televizorit tim. Brëm televizori ndizej dhe fikej vet. E vura re ku shkova në kuzhinë për të marr pak ujë. Sapo u ktheva përsëri në krevat, pash një dritë të dobët të ndezur në dhomën e ndonjës. Pas disa sekondash u errësua përsëri. U ktheva në sallon dhe vura re për disa minuta se televizori ndizej dhe fikej vet. Ishte e çuditshme. Përfundimisht u ndal dhe tani nuk punon fare. E kam bler para disa muajsh, kështu që nuk është normale të jetë prishur kaq shpejt. Gjithsesi nuk mund të flija, kështu që shkova në një fast food për të ngrënë darkën. Ishte i vetmi dyqan që funksiononte 24 orë. Kur u ktheva në shtëpi, dielli kishte filluar të agonte, kështu që mendova se mund të bëja një dush dhe të shkoja më herët në punë. Bëra dush dhe lava dhëmbët dhe më pas shkova në dhomën e gjumit për t'u veshur. Teksa kalova derën e jashtme, dëgjova një zhurmë të lehtë sikur dikush e gërvishte nga ana tjetër. Ishte një çirr aq e lehtë sa nuk isha i sigurt se po ndodhte vërtet. Shkova tek dera, por kisha shumë frikë të shikoja nga vrima e Chelsea-t. Në fakt nuk ma mbante të afroja fytyrën time aq afër, kështu që vendosa të bëj një foto përmes vrimës së Chelsea-t. Meqense ka një çati xhami jashtë derës sime, korridori kishte një ndërçim të zbet. Kam shkrepur disa foto. Në fillim, fotografit nuk tregonin asgjë, thjesht gjëra të paqarta dhe të turbullta. Por ndërsa i analizova, fillova të vëreja disa gjëra. Pjesë të një fytyre, një vesh dhe një sy që më shikonte. Mendoj se ndoshta ka ardhur momenti për të përfshirë dikë tjetër në këtë histori. Është e qartë se kjo nuk do të ndalet derisa të bëj diçka. Thjesht nuk jam i sigurt se çfarë është e gjitha kjo. Do t'ju lajmëroj të gjithëve kur të vendos se çfarë të bëj. Për ju, të cilët nuk e vutën re fytyrën, ja ku është. Më vjen keq për heshtjen e këtyre dy javëve të fundit. Së pari më erdhi një shok për të më ndihmuar të spërkas shtëpinë me ujë të bekuar. Spërkatëm të gjithë banesën, gjithashtu dhe korridorin. Shumë medium profesionistëve të shpallur më kanë kontaktuar, gjithashtu dhe me dhjetra gjuetar fantazmash nga shfaqjet televizive. I kam refuzuar të gjitha, sepse nuk dua që të huajt brenda shtëpisë time ta bëjnë gjendjen akoma dhe më keq se ç'është. Kështu në vend të kësaj ftova një shok dhe pastruam shtëpinë me ujë të bekuar. Për rreth një javë apo më shumë, duke sikur funksionoi. Gjëra dukeshin se po bëheshin normale. Macet nuk po grumbulloheshin më te dera. Ndalova së ndëruari. Filloi të dukej sikur çdo gjë kishte mbaruar. Pastaj, në një mëngjes para një jave po shkoja në punë dhe kalova si zakonisht nga magazina e mbyllur. Këtë herë të gjitha qepenat metalik ishin të hapura dhe drita e diellit ndriçonte në hapësirën e brendshme. Magazina ishte akoma bosh me përjashtim të një gjëje. Një makinë vdekjeje ishte parkuar brenda. Magazina ishte e mbyllur për rreth 2 muaj. Nuk e kam idenë pse ishte hapur sot. Askush nuk ishte përreth. Ishte tepër e çuditshme, por u përpoqa të mos e mendoja shumë. Mendoj se nuk është ndonjë gjë e madhe të shohësh një makinë vdekjeje. Diku duhet të parkohen dhe ato si çdo makinë tjetër, apo e kam gabim. U përpoqja ta hiqja nga mendja në ditët që pasuan, por mbrëm ndodhi diçka tjetër. Ishte diku rreth orës 11 dhe unë po shikoja televizor në divan. Harrova t'ju them se kisha bler një të ri. Shkova në kuzhinë për të pirë diçka nga frigoriferi dhe vura re se të dy macet ishin ulur pranë dritares, duke parë diçka jashtë saj. Përballë dritares është shatia e komshiut tim.
Hodha një sy nga dritarja, por nuk pash asgjë. Mendova se ndoshta kishim parë ndonjëmi ose diçka tjetër, kështu që vazhdova dhe mora një birë nga frigoriferi. Në këtë moment, vura re diçka tjetër. Ka një dritare në kuzhinë, e cila shikon në të njëjtën çati dhe dikush po qëndronte aty duke më parë. Menjëherë ula dhe fika dritat. I friksuar pash nga dritarja, por nuk dalloja shumë. Telefonin tim e kisha në xhep, kështu që e mora dhe bëra një foto. Ishte errët dhe turbull, por betohem se dikush ishte atje. U përpoqa të bëj një fotografi më të mirë, por figura ishte zhdukur. Mbylla të gjitha grilat dhe u sigurova që derat ishte e kyçur. Më pas piva 5 bira të tjera që të desha, nga që nuk u besoja syve. Por tani ndiem sikur jam kthyer përsëri në pikën 0. Jam i sigurt se ishte ai. Ai nuk e ka ndërmend të largohet. Nuk di se çfarë të bëj. Kan kaluar rreth 4 muaj që nga era e parë që pash Davidin në ëndër. Kjo mund të zgjas pak, por më dëgjoni. Mbrëmë ndërrova përsëri për të. Ishte pothuajse njësoj si era e parë që e pash. Në ëndër e pash përsëri në një karrige. Nuk e kam karrigen jeshile në dhomën time. Këtë herë po qëndronte në një koltuk që kam pasur prej vitesh. Ai po më shikonte, njësoj si herën e parë. Përsëri u ndjeva i paralizuar dhe me zi lëvizja. Por këtë herë diçka ishte ndryshe. Ndihesha e ngrirë nga paraliza e gjumit, por mund të bëja lëvizje të kufizuara. Ndihesha më vigjilent. Mund të lëvizja disi duart. Davidi më nguli syt dhe u friksova për atë që do pasonte. Ai u ngrit nga koltuku dhe u afrua drejt meje si herën e parë. Më duhej të bëja diçka. Telefonin e mbaj gjithmonë pranë vetes dhe arrita ta kap. Mendova, nëse Davidi më vret, ndoshta të paktën mund të ketë prova në telefonin tim. Fillova të bëj foton e rrësirë. Sigurisht, ai u zvarrit nga koltuku dhe filloi të lëviste ngadalë drejt meje. Ndihesha i tmerruar, por vazhdova të fotografoj. Ai po afroi, pa i hequr syt asnjë moment nga unë. Shumë shpejt u gjenda ballë për ballë me të. Filloi të mërmëriste diçka. Por ishte shumë e mbytur që ta kuptoja se çfarë po thoshte. Vura re se sytë e tij u rrotulluan lart në kafk derisa u zbardhën komplet. U përpoqa të largohesha prej tij, por lëvizja me vështirësi. Vështrova i tmerruar, ndërsa ai filloi të zvarrite mbi krevatin tim, duke mërmëritur diçka, dhe atëherë u zgjova, njësoj si më parë. Ishte ditë dhe asnjë gjurmë e Davidit nuk dukej askund. Tani është bërë diçka pothuajse e zakonshme, por në fund të fundit ishte një ëndër, kështu që u ngrita dhe shkova në punë dhe pas një farë kohe ëndra u harrua. Nuk doja të shkruaja për këtë, pasi nuk është diçka e re që po më ndodh, por sonte vura re diçka që më ngriu gjakun. Hapa telefonin tim për të gjetur një foto që e kisha bërë para disa ditësh dhe pash me 10 fotografi të zeza. Të gjitha ishin nga nata e kaluar. Është më mirë t'ua tregoj. Thjesht ngrini pak ndriçimin, sepse janë mjaft të errta. Do bëri që zemra të më ndalonte për një çast. Zakonisht gjej justifikime për ato që ndodhin, por nuk kam asnjë shpjegim për këtë. Në këto momente jam i ulur në divan, i tmerruar. Sigurisht që nuk do mundem të fle. Thjesht e ndjeva se duhet ta ndaja këtë përvojë të frikshme me dikë. Mos e humbisni javës tjetër episodin e fundit të kësaj historie.